Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Jemi rikthyer me Besnikun dhe me Drenën ose ndryshe me Becin dhe me Dear Lips. Dhe e lam në një pikë shumë specifike, po flisim për e-games dhe për videolore dhe po thonim pse e-games është një nën sektor i videolorave. Pra, pse jo çdo videoloj mund të bëj pjesë në e-sports, ë? Po. Besoj që arsyeja kryesore janë garat që krijohen. Do të thonë kur për një loj kompjuterike ka, besoj duhet me i fut disa elemente për me u konsideru e-sports. Krijuesi i lojrave organizon turnamente apo liga vjetore, edhe e qunë si e-sports tournament of the year për qatë loj. E dyta, ajo loj ka ekipe profesionale. Themi, nëse krasoj me futbol, ka Real Madrid, Barcelona, la la la. Ka fansa, rjedimisht, kur ka ekipe ka dhe fansa, edhe është loj që shikohet. Dhe më thonë, duhet me i pas disa elemente që mu konsideru e-sports. Për deri sa lojna tjera që luhen, janë munden me u bogara, por nuk ka organizime për to. Nuk ka liga, nuk ka shikueshmëri për to, edhe mbesin vetëm si lojra të zakonshme që garojnë në vetë prap lojtarët, është competitive si natyrë, por nuk ka natyrë garuese në nivel të strukturuar përmes turnamenteve dhe garave, atëherë nuk hyn në kategorinë e e-sports. Edhe pse kohëve të fundit janë tu lista që e lojnave që janë të futme në e-sports shtohet çdo ditë, po prap kur e përmendin njerëz e-sports, zakonisht në kokë na bin mend lojnat si CSGO, Dota 2, League of Legends, tashmë Fortnite, Valorant, PUBG, edhe PUBG Mobile, edhe këto tjera. Tash konstant edhe këto mobile games janë të ufut, sepse po krijohen, po. Ndoshta po i bjen me i bo reklam vetë Tiranës, po nëse se keni ditë, në Tiranë ka me umbajt Evropiani për Dota 2 edhe Free Fire, që është mobile game. Kampionati evropian. Vërtet? Po. Në fund, në shtator. Po, dhe me thënë Tirana, apo Shqipria e ka marë, e ka fitu bidin, e ka marë përfaqësin që me organizu Dota 2, e cila është një prej e-sports më të mëdha në botë, edhe Free Fire, që është një loj e re e-sports në mobile. Edhe dyat kanë me umbajt në Tiranë në shtator. No, po kjo është nga lem shumë mirë, nuk e dija këto. Okej. Okay. Po si është situata ekipeve të e-sports në Prishtinë, po dhe në Tiranë të jetën ko? Ekipe, do më thonë, po më është luhaqme se është problem, si me majtë një ekip që e thamë të sportëve, që në veqë i dim edhe për e-sports, tash është pak ka edhe, si me thonë, steps edhe guides që është me majtë edhe një ekip, po gjithë herë ma shumë njerëz dhe të po interesohen që me majtë me kriju ekipe edhe me pas të konsolidu me si organizata ato ekipe edhe me i pas të financume, me i pas dhe më thonë litarë që luin ekstensivisht, ushtrohen edhe që me i bogatë ata për skena jo vetëm regionale, po edhe ndërkombëtare. Edhe në Kosovë është gjatë u ngritë si shumë, në Shqipëri që është i konsolidu me një pje ekipeve mira që është mundemi më përmen tash Blinkun, që pëndohë këtë disa kate manal dhe keni këtu në janë Albania Stadium. Unë sa mora vesh masa Beci tashi, dhe nuk e dija, më kuto ndërko që i pas kam pas ka qafër. Yes, që kjo të do më thonë, po është të urrit edhe prej njerëzve në ashtë ta mujë me thonë që nuk janë njerëz që kanë lujt ton kohën, që kanë janë kon gamers, mirë po janë njerëz që janë të interesu me investu në industri. Do më thonë, se e shuajnë si investim që cili mundet me u këthy. E tash normalisht që lojtarët përfitojnë edhe për me mujt me e zhvillu profesionalizmin në tyre në gaming. Është shumë interesant, është një paradigmë komplet e re. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.